Po shtati ja futbol fare. Apo po shtati ja futbol. Po pse po mundi po Malerma të gjatë. Po shtati ja futbol. Po se ti me shtati. Si edhe Ramos, po ata shohin. Ramos nuk janë fare. Tash edhe një. Jo më jep. Tash edhe po shtati po qenë si shihet. Ose ti ai nuk lutet për ta. Po nuk e pështat. Po të lutem mos e kam pasur të drejtë. Po të shihet të tyre ti je sigurt. Po tash kujt i shihet Ramos? Kujt i ti? Nuk është shihet Ramos ajo. Nuk e kanë vllau po ti çfarë lexon e ti çfarë. Po jo pra se shihet, shihet ndryshojnë në këtë vend. Se ky është një vend që ti ndryshon shihet nga kështu dhe kështu. Rama ka bërë sondazhe, ka parë ku është dhe ka gjetur një këngë që do të krijojë zhurmë, do të krijojë impakt se shija Ramës nuk është aty. Ti po thua, tash po bëj brenda vet. Ti po thua që Rama ka parë që është poshtë me sondazhe dhe gjen një muzikë që përshtatet të gjithëve që tritet me sondazhe. Jo, nuk ka poshtë. Jo, jo, nuk ka parë. Jo, ka parë sondazhe. Ka bërë studim, ka bërë studim për kjo logjik na mban gjallë. Kush është impakti? Kush është impakti? Ku është zhurma? Rama bën zhurmë në social media. Media patjetër gjithmonë ka kapur. Jo më të bën punë, por më radhë në fusha. Po pra, jo më të bën punë, po e kanë ndërtuar. Jo nga tragjik, ju le. Hyn për të fituar. Tani në fusha i dashur ka dhe dashur se dëgjoj se nuk jemi këtu për më fal. Ka program. Në fusha ka mirë, në fusha ka personalitet, në fusha ka mendje, ka tru. Po, vati kur s'ke program, gjej një budallik atje, bëje këngë, fito klikime, po merre klikime, çfarë do të thotë? Jo, nuk kemi ardhur për programet e fushatave, më fal. Jo, kemi ardhur për gjuhë komunikimi në fushatë. Kemi ardhur për unë në temë jam, në temë. Jo, në temë. Unë nuk kemi pasur asë njëjtë asë se nuk e kam hyr programeve politike dhe nuk jam nuk jam për diskutime politike. Kjo këngë me këtë lloj ritmi, me këtë lloj fjalësh, s'ka asnjë lloj mesazhe. I përshtatet pra, i lënë popullin. Jo, populli jam dhe unë nuk përshtatet. Atë nuk jam se Ato se votove nuk përqen kënga. Atje rri pra çke. Po nuk, kjo është tjetër, është tjetër. Tani edhe një herë. O, zëti, po të them. Dgjaj. Ata atyre u kushtat. Lutem me shumë të përgjigje dash. Jo, jo, di pse, ta them unë. Se ata kanë 10 vjet këtu, që e kanë tallavajzuar çdo gjë, e kanë turbofolgjësuar çdo gjë dhe kur dalin pas hyj duket vetja si ajo kënga. Ja, prandaj e sjellin atë këngë. Ja, fut kop. Po pse kanë sjellë atë këngë? Sa do të thotë se kanë tallavajzuar? Po pse kanë sjellë atë këngë? Çosh kryetarin e bashkisë. Ja, pa ta turbo të bëm, më keq. Po jo, mos e s'është punë turbo. Më keq, po s'është punë turbo. E para një milion. Po shkruaj ministri shqiptar, më duhet të bashkisë Tiranës 1.200.000 euro. Si dela jashtë kryetarin e bashkisë Tiranës, beson mua që nga momenti që është si jashtëm fare, si jashtëm, si suportues. Si suportues i ti, si mik i vjetër, si shok i vjetër, ai institucion, 8 vitet e fundit, jo për ne artistët pak nëse edhe rinisi e di, për ndosha dhe ti, ai institucion, 8 vitet e fundit, ka qënë suportues i artistëve.